Përshëndetje miq të sinë familje. Sot kemi kaluar kufijt, jemi në Kosovë, jemi më sakt në Prizren. Do flasim, tema kryesore është sujuku i Kosovës. Për të marrë më shumë informacion për të se si prodhohet dhe çdo gjë tjetër, na ndiqni dhe zbulojmë. Dhe sigurisht që rrugtimin tonë në fakt e nisim që në fillim me atë që i ka ardhur ideja me ideatorin, sipërmarrësin, Avni Murati, cilin e përshëndes. Përshëndetje. Kënaqësi jemi së bashku, kënaqësi jemi në fakt në fabrikën tënde. Mirëseardhje. Më pëlqen se më ke bërë posto blok që në fillim. Ktu stop sepse për të hyrë në fabrikë, siç e shohte ti në fakt, duhet të jesh i veshur me kushte rigoroze me çdo gjë, apo jo, është e rëndësishme kjo gjë. Është shumë e rëndësishme. Bukur. Sepse këtu duhet me ushqim. Mhm. Kanon me fëmijë. Një kombitar. Një kombitar. Bukur. Këtu duhet me pas siguri rigoroze. Pa. Që jenë do kushte standarde që Më tregu pak në fakt, si sa kohë që e ke nisur këtë biznes, pasion tënde, si kam përshtimin e të dyja bashk, si u frymëzove, më tregu pak. Në këtë biznes jemi rrit. Jemi rritur. Jemi rrit prej 7-ës klas, 6-ës klas, pjatë e sa këmë zonë dit, e kena pasë. Në e kena që 35 vjetë e punim këtë zanat, baba, gjyshi, Pra, tradit familjare. Tradit familjare. Bukur. Edhe nga si kemi mbaru mësimet, klasën e orte mësimit drejt e të punë. I kemi pas fabriken e vjetër, aty u konë me kushte familjare. Mëse të orë për Marokë, tu zhvillu, e kene arri që tonë dhe që e kemi pas. Edhe sot? Me bërë, sot e kemi bërë. Që ne të shofim në fabrikë nga brënda, Prem kujo sot je vetëm ti, apo vazhdojnë të familjarë, është dhe jemi me vlajnë? Jemi familjarë, është babi, vlovi e lune. Bukur. E kemi njësë këtë rukëtime dhe inshallah do t'ja dalim. Me pa tjetër. Se e dojmë. Me pa tjetër. Në fakt mua po më hanë këmbë, dhe me njani nga Shqipëria, nuk e di e kemi ju të shprejnë apo jo. Po. Për të shkuar, për të kontroluar pak, për të kontroluar, për të parë më shumë fabrikën. Mune marë me po e. Bukur, po fillimisht ke kushtet e tua, që janë rigoroze, duhet vishemi apo jo? Do visheni, do mjëllim mantile, do i kalujem barjerat pa mara. Bukur. Që? Të janë të rëndësishme, dhe qdo kushe vjenë tu, duhet... Do vizitorë, do asim, mbohat që njime. Bukur. Ja të mbaj shu këta. Kapele. Kjo është kapuqi, e? Kapuqi. Bukur. Për qështje sigurie në... Qëfar do ti të thua shtu, unë do të të bindem sot. Mjafton të më udhëheqesh tek fabrika jote, që më tregu pas sa kohë ka që i është vendosur tu, se më the që keni nisur familjarisht. Tu keni shumë kohë apo? Tu jemi prej 2013-s investime. Bukur, prej 2013-s. 2013-s deri tash. Bukur. Tash që kemi marrë afër 6 certifikata. Okej. Okay. Allolin, Asopin, ISO-n, gjitha. Bukur. Po ne jemi edhe familjar, që më thonë besimtar, kemi punuar për me udhëheq Asopin, edhe qëtëvikimi në allat, që Super. Me pas klientelja më ungë. Unë veshë, ka nevojë tje për detaj tjetër? Detaj tjetër veç që je okej muna me i mërë. Tani kalim të kjo aparatura të shpjesim për porë. Ti, pari t'ju dhe. Tani këtu, qa kemi këtu, se edhe kjo është... Tu jenë barjerat e dizinfektimit. Dizinfektohemi. Qka egzistohen në bakterje, në esen këtu e këtë dizinfektimin edhe të komë apo që... Ah, bukur, ti vrishë... Me i mërë. Po. Jebi ti tani i parë. Jemi në. Veshë edhe qese për mirak mua, po edhe unë po e kaldoj këtu. Tasha. Aaaa, bukur. Ja, u dhe sfeton, ani ti u dhe heq, unë të ndjek. O. Bukur. Më jam të rego pa të një kush ndalesa jo në parë këtu për të shkërë. Unë letëzoj sala produkteve të gatshme, sala në ambalazhimit. Në në shkojmë të sala e përpunimit. Sa përpunimit, aty njësë gjithka. Njësë aty gjithka që tonë me këqim qysh përpunohës e gjukë ishte pja. Më përqet. Qysh pohët ato, këtë produktet e në aty në. Buka, të reshkojmë direkt. Ecim direkt. Tash, ani kam përshtypjen po afrohemi se shoqë sujukut që janë këtu, ë. Këto sujukut janë prodhuar sot, janë tërë, më ngjesh tash botë etiketimi, paketimi. Kam një aromë shumë të mirë. E kjo me tradicional, që tjetët në fura drunit, me tym, që zgat ofar 2 ditë terje. Dhe më shpegohet gjitha këta i procesi punimi aty, a? Gjitha të procesi e prodhimi. Në arritë dhe, këtu e sala e prodhimeve këtune, që e kemi... Kemi arritur, a? Kemi arritur të kjo sala. Lëre se i pash. Lëre se i pash dhe mua por eksit direkt. Për që mos e këtë e kurizin kamerë, së ndërko. Më të regotani, këtu janë të sapo prodhuara, po? Këtu janë të po sapo prodhuara. Bukur.
Më tregoj pak tani, si është procesi i prodhimit të sujukut, si funksionon, nuk e di, është me periudha, me stin prodhimi sujukut, apo s'ka lidhje? Ja, sujuki, 5 shtine, ta 4 shtine, sa janë? 12 muajt vitit. 12 muajt vitit që kanë sujuki, Bogur. Për dimit, verës, për plash. Jam kurios në fakt, se shof që është një investim gjigant. Sa sujuk, nuk e di, e ke matë, duhet a kesh matë, sa sujuk prodhoni, ndoshta në vit, ndoshta në dit, nuk e di se e ke matur. Për mi matë, nuk kemi matë, po okay. Kapacitete, që ka i ka fabrika, i ka 25 tonë, i ka për një ndrime bua, tetor. Për tetor? Për tetor, 25 tonë. 5 tonë. Prodhim sujuki, veç sujuki. Plus janë mësa ato që bo, pa atjera, që ka... Pra bëndim lojë tjera përveç sujuki? Po lojë tjera përveç sujuki, salome ato. Për sujuki kena 25 tonë. Dhe më tregu pak si prodhohet sujuku, është një procedure gjatë, procedure thjeshtë, e shkurtër, ka varietet ndryshme sujukësh, më tregu pak. Sujuki ka procedurën bukur gjatë, për me dorë kvalitet, se çdo sen që ka bëhet shpet, nuk ka kvalitet. Po. E ku ta bësh avash, avash, kada, kada, si thajte na, del kvalitet. Bukur. Se neve që ka kene arri, qëto veç kvaliteti. Mm-hmm. Se efte jeni edicioni parë që vini ju këtu, që e boni këtë emision për ato, se reklamës kemi bo kur. Veç me kvalitet. Kemi punu me non-stop, non-stop, non-stop kvalitet. Më të rëpak, si prodhohet një sujuk? Niset që nga kushen hapat e parë? Niset një coptimi, blurja. Okay. Pi blurjes, shkon të mikseri. Okay. Bëhet mikserizimi, edhe vjen të këtu të mbushja, mbushet këtu, edhe shkon në dhomën e fermentimit, rrinë aty edhe prejt rendi kur ka marrë mju. Prejt radhën? Po, radhën për motere, edhe shkon paketim, ambalashim, frigo frigoriferike, edhe nisët furgoni më njësë. Bukur. Në fakt, se digjova, ku po visha për këtu, sujukun e do pikant apo jo pikant? Këto janë dy lojët e sujukës, janë dy lojët e sujukës, apo ka lojët të ndryshme, çdo qytet i ka të ndryshëm, si funksionon? Çdo qytet e ka shije ndryshe. Bukur. Dikush se ndodh kjo? Po dikush e kërkon pikant, dikush nuk e kërkon pikant. Ah, okay. Qëta që nga së pëmuj, mja gjetë kretve shije, po duhet pakës Minto, no, sujuk pikant, sujuk jo pikant. Mm-hmm. E qëto, të që dikune e bësh pikant, nuk i doko se e lip shumë pikant. Pa. Të që kërë qesë e shumë thot, jo, shumë. Ani pak e ajo gjithë që janë njerit, të që aty se në mëshmi përzi se... Sigurisht, pa. Si e shenë, në fakt, mardhënjen e Kosovarve, por dhe shqiptarve me sujukun? Nuk e di, a e njohin gjak, kërkojnë si produkt? Sujuki këtu në Kosovë është si... Më thonë është... Si kafja shqiptarve? Si kafja shqiptarve, këtu në Prizren edhe në Kosovë, sujuk i shuhet këtë Evropën, këtë botën, sujuk Kosovë, sujuk Kosovë. Po, pikër ishtë, unë fakt, kur përbënim bledhje me stafin, me autoren, i thash, dua i thash të bëj sujukun, sepse, dhe muhate, do të bërë sujuk Kosovë të shkosht, ta vetën, se ku shkon tjetër? Kosova e ka sujukin, ka baklavani, ka pleskavica, qebopan, djathën e sharit, bukur. Qëto janë këtë këto. Po ta që klientelja e Shqipnijës, e na operojmë që 8 vite e Shqipni. Klientelja e Shqipnijës nuk ka shumë, që më dhe një uri, për sujukin. Se ku kanë shku fjellim, shka ky, qysha ky, qysh bëtë kështët. Se ky du të muqirun, ne ku që janë me zorë, ne ku që janë pa zorë. Ati ku të qenë, që i bëhë kësaj zorës, të ke mëso ato, oj, juve, e ngrënshme, ose natyral janë. A, pra, jo, mbështjelësja e se gjukët është ngrënshme, është zorë, po është ngrënshme? Po, është ngrënshme, është natyral e pizorve të bikit, bukur. Edhe ato nuk e kishin ato hodhë, që pa marak, se o natyral e si mishi si ajo. Bukur. E që ato tashi, jem su klientelja, e kam marë kulturën, si me përgatit, si me bua, si me ata. Në fakt, jam kurios, do sa ke pite më dhimë dhëmë, po më ta një mjerë dhe kuriziteti. Sujuku, se i edhe i Kosovës, se di shumë më mirë. Sujuku, si është më i mirë të shijohet? Këshu i gjallë, i skuqur, i pjekur, më të rëgo pak. Tashi sujukin të na e preferojnë ma shumë të skuqur në zgarë. Në zgarë? Në zgarë, dukush e merë në piknik, e ka një zjem, një ato e bon me shkopa, e pjeka, aty e bon, ajo thotë o maj mjeri. Dukush e përdor veç thotë, të na ma shumë të e preferojnë thotë me djathë. Më në qesë e marim pak sujuk, pak djathë, edhe në qajtë e në masi. Për, unë, në fakt, unë e vura re jashtë, e kishe një zgarë. Si të dhe, bëni një sujuk një zgarë? E bojmë një zgarë. Në fund të intervistës, dhe bëni një sujuk një zgarë. Ishtë ka mara. Bukur. Pytet më mbaruan paka shumë, si thua të ndjekin pak një proces? Nuk e dinë se që mënat mbrapa nesh punëtore dhe tuk, e mund të bëni një proces të voskëll të përdimit? Po, mund në bëni një proces të mbushës. Bukur, nesh shumë procesin, ti na komenton për çdo gjë, okej? Okej. Hajde, kom qikë dhe qundë.
Tash, tani, po, kjo është ndalesa e parë. Po, ndalesa e dytë on kjo, sa e përfunduam mikserin, po, po, ne kanë. Më trego tani. Tash e mbaruam mikserin, i kena përzier zat ato. Është përzier aty sipër. Është përzier sipër, po. Okej. Edhe tash i vjen te zbrazja po brumit, edhe shkojm te mbushja. Pra vjen brumi zbrazet këtu. Këtu. Po. E shohim dot si procedur? Po, më. Hajde na trego një herë. Kjo është për çështje sigurie, mos më dhe brumi, mos më i dora mendja puntore këtu, tash i zbraz. Super, super, super. Ty të vjen dorë su vjet, hynë njërë punën vetë? Ku? Su. Pa jemi rritë me qëtë punë. A. Ne rritë në qëtu sa pa si qomi, 5 ati këtu të punë e. Ti po se bërë këtë punë nuk e vetë vjetë. Ja, ja, nuk e vetë vjetë. Ti shka mungon, ti shka musbukon i ditë këtu në. Ta një po bje. Ta shi, o është kjo. U ka kuj procesi këtoj. Okej. Okay. Që dhe bje. Që? Super. Dhe gërë vetëm pak më këtë lutem. Bukur. Kjo është gjithë përbërja pjesa e brëndshme e sugjukut, a? Gjitha pjesa e brëndshme me që u përzim me erza me këto, përzi e këto avash avash, shkon e 40 minuta. 40 minuta. 40 minuta. 40 minuta, shkon përzi e merë ato. Dhe vjen në këtë gjendje. Vjen në këtë gjendje. Dhe tash pas këtu shit, shkojmë në mbushje atë. Bukur. Që mund të shmja një herë në shishme. Po pra, unë ti e peqem po thithja kështu. Shumë aromë mirë, shumë aromë shishme. Ta një ndërkohë lëmë të bëhet kjo derdhja në qefin e vetë. Kjo derdhja e vetë përfundoj. Bukur. Ta që vetë që ndoni makinën. Mbyllë makinën dhe shkojnë vendosemi te sektori tjetër. Te sektori tjetër i mbushjes. Bukur. Pa. Po vendosën këtu. Po ky proces i tash i mbaroi përzimja sa shkon te mbushja. Tek mbushja. Te mbushja. Mbushja e asaj që më the çfarë që është po me zonë natyrale, okay. Që mbushet. Edhe po edhe të shtoka. Ai është natyrale, pra çdo konsum i saj nuk bën asnjë problem. Çdo konsum është natyral e zor mishin këto me çifte kota me çifte asajnat në standard të kanë. Bukur. Tani këto ngrihen lart to dhe po. Jeten aty më amon, ja. Jeten aty, po. Thotë duhet mbas pinës po. Tonë. Bukur. Këtu nuk preket asgjë me to. Asgjë me to, është mekanike. Po, ketë çdo sen mekanike. Bukur. Asgjë, ketë, që. Është dhe më higjenike, është më sakt, më mekanikisht. Më sakt, më si, ketë. Sa kapacitet ka një nga këto për shumë? E ke shumë? Kjo e ka kapacitet e 250 kg. 250 kg një po, nga këto? Po, një këto nga këto karotë. I bie 500 kg për dy apo? 500 kg, po. Sa po odhën 500 kg su gjukë për prodhim? Për prodhim. Dhe shkoni gjithi për prodhim, apo ka raste që ka dhe skarcë o gjëra? Jo, s'ma më ndja. Ja, kjo vesh për prodhim su gjukës. Vedem prodhim. Vesh prodhim su gjukës. 500 kg për prodhim tani direkt të po, po, bukur. Për 22 minuta, 18 minuta që i mbushin këta. Tani fillon procesi i mbushjes, a? I mbushjes. Shkojmë po. Ndjekim nga afër, shkojmë. Po, shkojmë. Ti u hiq, ja po kalojmë çka ti. Tash jemi të mbushin. Tash jemi të mbushin, të mbushin, që mbushin, po. Bukur. Që kjo shkon, avash avash, e kime shkësi më ka dalë, po mas mjetë jo avash avash. Avash avash të në të kamerë, se ne i apëm qik punë sot, ju bërën qik rëmët e kojnë njësë. Ja, ja, ma qa. Po shdo sen që bot avash avash, bot kvalitet. Sigurisht. Dhe kjo tash e mbushin. Ka, prodhi, ka sasi të caktuar mbushin, apo vare sa shkon? Si vare sa është zora e gjatë. Dhe në vërstet e zorës? Po, zora sa është e gjatë, vare sa asin. Tani interesante, në faktet dhe preva, shof që në kratë të qunit, djalit, ke shirita që janë me ngjyrat kuqe dhe me ngjyra jeshile. Yes. Janë dhe këtu, po. Kemi dhe ne. Tani, kush është qëllimi këtyre, më trego pak? Pse? Po, to i përtoni për qështje sigurie, dushimit, mësë më ngjytë zora. Se ta që kjo këtë vjen të procese më vorë aty, pak të pena, pik. Hapet. Edhe hapet. A, okej. Okay. Edhe del aty në shumë... Rjedh, lodh, e kuptoj. Bukur. E jo është do shoh për shëndetin se morrish me çit në trek në çit të marketin, po po dorish me çit market e kjo tash e ka mbështjesin. Tash mos më kon kjo zora, ky pani kjo mbet pa mbështjes. Shkon e prekin insektet të sendet është më e opo. Kurse kjo më në zonë. Kjo lidhja është ajo që bën, po themi një pjesë të mirë të sigurisë së xhukut. Sigurisë së xhukut një nga pi sigurisht. Mira për halkave. Halkave. Bukur, çuna, po ju lë që mos ju bezdis më shumë. Punë të mbar, ndërkohë ne kemi sektor tjetër për të ndjekur? Po, kemi edhe. Kemi. Procesin e tharjes. Bukur, lëm çuna të punojnë, çuna ju lumshin duart.
Ne po ikim, miro pafshim. Miro po. Dani, kjo po shkon te dhoma aterjes, po? Te dhoma aterjes. Aty do shkon dhe ne pasaj. Po, shkon te dhoma aterjes. Ta që përfundimin e punit për 20 minuta mbushja. Po, e pam proces mbushje, Dani. Ta që i mushi 500 kg, ta që rritë e kjo dhoma këtune. Këtu? Dere po, për më të në pjen, po. Produktet e prodhua, për qështje me prit të rëndë, se ta që jenë fura të tjerë. Po. Ta që për më smilion një ashtë, për qështje sigurit. Dhomën e produkteve gatshme që po prodhuara, që këtu rrim me temperaturë që është me sistem tasopit, që kontrollohet, buhet në çdo moment, po është nga koca që ka e parcial, bukur. E që temperatura më së bjerë më zvasi. Kur i vjen rëndi për më tete kjo, veç vjen e punoj si e kop, edhe shkëm e tete. Dhe qënë të dhoma e farje? Dhoma e dhoma e farje, se kjo dhoma këtu. Ok, shkëm të leta shkëm i dhoma e farje? Po, shkëm të dhoma e farje. Ta që jemi të shku të dhoma të tharjes termike. Terja ma thetisë, për që në kështë argoni. Ta që këtu jenë terja që po... Tu ndëshon temperaturë, që të thotë është më ngrotë. Po, tu është ngrotë se e në fura. Aroma ndihet më shumë tu? Aroma ndihet më shumë se e ka aromën e timit, janë erëzat, fermentimi, ato e... Tu e ka atë lezete këtë produkti. Ngopa me erë, më qenë. Ngopa. Tani, to janë që futen dhoma specifike, po? Këto janë dhoma termike, që janë ka 400 kg janë me tinopsit. 400 kg? Po, 400 kg që tërën me një. Kanë kapacitet 400 kg së gjukë? Jo, 1200 kg kanë kapacitet për 3 orë mi tërë. Për 3 orë? Po. E ka tharjen, procesin, tymosjen, pjekjen, edhe ventilimin. A, bukur, se ka proceset të ndryshme? Po, proceset të ndryshme që cilas gasin ka një orë njësët. Ja t'i këthejmi shumë e shpinqë një shokit e publiku. Ta është këtojnë procesin e pjekjen, se ka këtu tymosjen, bukarjen... Që temperaturë e piqen? Si shkon? Si funksionon? Temperaturën në komorën e, si i thojmë, dhomë mërënda, e ka 82 gradë. 82 gradë. Kuse në qendë produkti shkon deri 73 gradë. Që çdo bakteri, çdo sen që mund me ekzistu me pas, eliminohet me ato. Edhe është ma e shëndeshme mushë për atë pa vëzvesë. Dhe sa ko merë më the si procedur, 4 orë? 3 orë e gjysë, 4 orë, 4-20 vore që e kanë, se dhe këto fura që ish kapin temperatura. Jam kurios, gjatë procesit tharjes ose para, ka ndo një metod taktik që vendosen si gjukët në raft, po, një sekret, po ma e thejnë si të ishte? Si e mbushëm atjeve? Po, e mbushëm që i vendosen në raft djali po. Dhe i soli këtu? Edhe ato vjen këtë në për rofta. Nuk guzoj mu prejk njona me tjetër, se aty një gjitët dhe nuk po tharja mi. Okay. Edhe aty je da kësene për qështë e sigurije të ushimit, nuk po në shpime për i produkti, se nuk tjerët. Në të në trek ajo, mëse fillojnë aty zbarë dhe ato sene, që kështu që e ka rofta sistem edhe nuk... Pra, kur vendosën në raf, nuk duhet të preki së gjukë me së gjukë, sepse është e keshë e higjenikisht, e përshie dhe për çdo gjë. Ta që kjo, o është këtë në përrofte, e ka sistemin e vetë, edhe në tërë nuk pëjkë. Atere, ne po i lëmë të dani që të tërë. Si dush mi po, me këqyrë si po zgodë. Dhe mi që japim, po muj më apë. Ja më të regoj një këtë mundesh ti. Që? Kjo, ta që të e pjekë, e ka kujtë i bosje, ta që të dhe ku ta mi temperaturë, 73 gradë, edhe aty ndonjët vetë, automatikisht e në cerë. Ta që e kodë temperaturën 67 gradë. Ta që delin 80 gradë, shko. Shpohet 82 gradë, avash avash e mi 73 në qendër. Edhe pohet, e lëjmë uftof, të edhe ma të përidori, ambalajshimi edhe paketimi. Super, super. Dhe ka shumë procedurat e tjera në? Procedurat e tjera. Shkojmë i djekë. Po. Ndërkohë këtu tani, më tregoj pak, ato është një, këtu bëni tre, po, ato është të rjenë tri furave. Janë, a, matja e furave që këtu? Matja e furave që o këtu. Okej. Okay. Ta është të monitorimi i temperaturave o këtu.
Tash për momentin e kena 71 gradë, te para. E 72, e dyta, 74. Po, pra ma temperatura ko reale. Ko reale. Bukur. Kurse mënda në produkti, është temperatura 56.1, 58.2, 59.3. A, ke temperatura dhe të brënda të produkti? Brënda të produkti, aty për... Bukur. Numere ndorë që janë këto? Po, numere ndorë, po, asakt, sa minuta, tash 7 minuta 30 ka shku të pjekja, tash në tonë kjo, po, bukur. Dhe 20 minuta është pa. Mua më shkojnë si dhe në detaje tjera. Po. Tani këtu, 1.6.2023, ora 9.00 këtu, kontrol 73 grad, verifikoj, me të kontroluar me data. Këto e këtë sistemi menagjimi cilësis, sigurimi të shimbar. Bukur. Tash e këtu monitorohet gjdo, furë, çdo thare, çdo asë, i vedentohet që nërë. Për qështje sigurije të ushimit se do nuk se ka tërë sa duhet, tek duhet. Këtu e bëjt temperaturën 73, e ka lopsin e shkupë. Shënohet çdo gjë. Që me datë 76, sot ka dalë ora, 73 gradë, është kjo përgjësja, teknologës që e kitmi, e monitorohet të temperaturat në cera dhe i bëshën. Perfekte, e bëllin të të vazhdojt punën e vetë, dërkohë ne shkojmë në ambient tjetër. Avni, ndërko, prisa, unë e dzonë që etiketën aty, thot, si thot etiketa, ambienti i... I dhomave fales tradicionale. Po, që mi shto kura që ka imi arrit të pjekë su gjithë. Me tuk e shënë fillimi jotë. Po, hajde ma tregonë qikë, hajde ma tregonë qikë. Kjo këtu është? Aaaa... Okej. Okay. Po, këtejme kurisë që të ju të shishni. Hajde ma shtego pak, tradicionale, është e vjetër, është... Sa të bukë të gjanë të sëgjukë të jashtë në gjyrën e kanë... Po, sëgjukë tradicionali i Prizrenit. Që... I Prizrenit. Po. Bobat e babgjyqe që e kanë tjerë kështot. Kështu kene... thaj tradicionalisht sëgjukë? Tradicionalisht kështot. Derët shkon ofër 2 ditë bon tharje. Do 2 ditë, a? 2 ditë. Dere në hapur, veç i dhe të pakë, trumë të pakë, trumë të pakë, dhe ku të amrinë temperaturë në qilinë. Dhe sa me temperaturë në edhe në gjyrën e merë shumë të bukur, gjyrën e merë si, një si. Kuqe ndezur që është... Ta më është qia e në gjyra e sujukit, që e jep druni natural, druni haj, e bon të ne a thonë ka vërdisë të reshka. Po, e bëhet me qef i themi ne. Me qef, bëhet, me qef. Tani jam kurios, ti këtë e bën për qef, apo e bën edhe si proces prodhimi? A ke pasion duke, e bën për qef të për të shikër tënde? Shumë ma për qef e bëjmë, se sigurisht. Jemi rritë dy qyshë kërë të mësohesh me një ato probleme ki mundohë. Edhe ta që i kinë ato dhomat, përgore për rike, që janë të industrisë. Po, të industrisë që janë me ato, po kjo është ndryshe, kjo është diçka për traditës që e ka dhe kvalitetin pak ma ndryshe, jep shia se druni është, ka shien dhe qanë. Ti e ke industrinë, por zemra të rikëtu. Zemra më rikëtu, po. Këtu parë marë një më mush me jetë typë su gjukit, edhe me dojnë më mi kërë punë tjera, sëngina. Është vërte ka një aromë, është ajo nëzëtësia e ngrotë, është perfekte të reonë, është do detaj është perfekte. Faleminderit. Do shije, do sen e ka e drunit, prushin. Që e ka prushin kata kata, veç kënë të tjera. Se kjo mu të e ma shpet, i ju me shije, me qifa, me këta. Ta që është konë procedura, vesh ka 2 drunë, 3 drunë, është një sa 2 hapa. A i lëmë në qefin e vete su gjumë që të bëhet? Ja, i lëmë qefin e... Dërko, ne ndrojmë dhomë për sëri. Ta... Por unë me qef nuk po e lëmë të dhomën, por po e lëmë nga halë, se duhet të bëjmë përstën qërime. Vazhdojmë, dërko. Dërko, shumë e bukur. Tani jemi tek, si ishte kryer parti, ma kujto pak emrin. Tash jemi te salla e produkteve të gatshme. Ja, produktet përfundimtare. Me ne është Era, cilën e përshëndes. Përshëndetje. Teknolog Era, Era kujdes për detajet e fundit të rëndësishme, po. Po. Bukur. Këtu jemi në fakt në një ndër dhomat e ruajtjes së produktit, po. Përfundimtar. Do të thonë këtu bëhet ruajtja e produktit përfundimtar. Pasi që produkti është mbushur, është thar edhe u kry procesi i etiketimit, vendoset në frigo për ruajtje. Ku pastaj bëhet edhe shpërndarja e produktit në terrena.
interesante është sepse në frigorifer për ruajtje është sigurisht është aparati i cili ruan temperaturën, që tu tani në momentin është 2.3 gradë Celsius. Është e rëndësishme temperaturë ftohtë? Po, patjetër. Temperatura në frigorifer duhet të arrijë deri në 4 gradë Celsius. Edhe temperaturat monitorohen çdo mëngjes dhe çdo, domethënë, hapjen e fabrikës ku ndodhet monitorohet temperatura shënohet dhe pastaj në mbylljen e fabrikës. Pastaj në mbylljen e fabrikës shënohet edhe një temperatura. Interesante, për çfarë domethënë ti që shënon këto të gjitha që i mat për mirakun tënd. Patjetër, po. Bukur. Atëre, mundeni, unë do ju prish pak punë tani, se do kërkoj të hapim çik të dhomën frigoriferike. Do ju prish çik punë, po nda. Po. Bukur, hapë mirë tani na udhëzh brenda se ky është territori jot, po? Patjetër. Pra kjo është frigoja për produktet. Çi ka shumë ftohtë. Ja më te. Si tam do sa është 2 gradë ca, 3 gradë. Është 2.3 gradë për momentin brenda. Edhe po, temperatura tani deri në 4 gradë maksimumi. Nuk lejojmë ngritjen e temperaturave shpik kritike në fabrikën tonë. Bukur. Nuk lejoni në fakt as të huaj të hyjnë, po sot bëj përjashtim për mosh, që falenderoj. Patjetër për juve. Jeni të ftuarit ton. Këto mund të shihni produktet përfundimtare. Cilat janë të paketuara, të etiketuara dhe të gjitha janë të gatshme për tu, domethënë për distribuim, për të vendosur në përpjekat tona të shitjes. Bukur. Ti si teknolog, tani të marrni këshill për ato që ndjenin nga shtëpia. Kur e marrin së xhukun, kur e blejnë për përdorim në shtëpi? Është e rëndësishme të ruhet në këto ambiente të ftohta, të errta, do dritsi, do si ta mbajmë këtë xhukun të mirë? Patjetër. Së xhuku preferohet që të ruhet në temperatura të ftohta, domethënë frigoriferike. Normalisht, ato janë temperaturat e frigoriferit në të cilat ruhet sugjuku edhe preferohet pasaj përpunimin nga aty. Në të gjitha etiketat është vendosur temperatura në të cilat duhet të ruhet sugjuku edhe ambientin në të cilat duhet të ruhet, nërka që pjesa tjetër është të më thënë në dorën e personit që përpunan sugjuku në ato momente. Sa ko si periud kohë mund të ruhet sugjuku? Rron gjatë si produkt? Sugjuku jo në industrin tonë, ne kemi një kohë zgjatje e dikur rreth 1 muaj. Super. Bukur, era. Që mos të të shëpus shumë nga puna, falenderoj që të kënajsi. Falenderit juve që më bukur. Këto e juve sukcesa. Avni, ishte vërtet një tur interesant dhe i bukur në fabrikën tënde dhe eksperiencë interesante. Tani, kur nisëm gjirin në fillim, prentove një zgarë me sugjuk. Ha, si ma kësë urin, dhe përmë të zgarën? Po, i kemë të zgarë, i kemi zgarën e përmë këtë produkt o sugjukin. Ikim? Kreskavicat, ikim atje. Ikim tashi, ja. Ikim. Ishte kënësi e një. Kënësi, në faktë e përmërë.